Në qovë se ju dëshironi të toni sa i është një publicist kundrathënës, që shkakton gjithmonë diskutime në për intervista televizive, që ka një të folur të drejt për drejt, hynë në të disa labirinte interesante konspiracioni, keni të drejt. Por, në biti gjitha, mua o përqenë sepse a i dyshon. A e kalon apo jo linjen atë fill të rëndësishëm nga dyshimi për tek deduksioni ose përfundimi? Kjo është një për cilën një avlen të pyetet. Kastriot Myftare. Kjo është intervista jonë e dytë. Po. Gjatë këtyre kohëve, mua më bën përshtypje, ti ke qenë një periudhë shumë i pranishëm në televizion, tani nuk je më, ke një lloj tërheqje të çuditshme. Relativisht se okay. Kam qenë, domethënë, po jo shpesh. Çfarë ndodh me ty? Në kuptimin, çfarë po të merr ty interesin dhe vëmendjen dhe punën? Po, sepse unë gjithnjë jam i kujdesshëm për një ekuilibër midis fjalës së shkruar dhe fjalës televizive, që të jetë në favor të fjalës së shkruar. Ah. Më thënë, unë e shikoj si një sfidë, luftën e fjalës së shkruar me fjalën televizive. Fjala televizive të duket më e pafuqishme, më e luajtshme, në një kuptim më e interpretueshme në format gabuara? Më duket më konsumuese, sepse unë duke e folur në televizion, mendoj se konsumoj ide të cilat mund t'i përdor në shkrime, ndoshta edhe në libra. Kur e mendova që ne do të bënim këtë intervist, është pa dyshim që unë duhet kem një lloj kujdesi, madje tamam, duhet ta kisha menduar dy herë. Po mua më pëlqen të rrezikoj dhe njëkohësisht mendoj ti ke gjithë të drejtën që të flasësh në televizion. Publiku ka kuriozitet për ty dhe për ato që shkruan, sidomos. Tani, do të duhet të ndërtoj me shumë vëmendje. Radh të parë, unë personalisht i respektoj të gjithë kolegët, kudo që janë ata. Ti ku diku bëj nga ndonjë trajtim kështu gjysmë të vështirë, po thuaj të pakuptueshëm. Po thuaj të pakuptueshëm. Unë kam një respekt dhe një si me thënë, profesional dhe njerëzor, jetojmë dhe në një ndërtesë të dy me Fevzi. Unë kështë do të regojëm sot shumë i kujdesëm, nuk është për të, dhe natyrisht a i si gazetar do ma mirë kuptoj mua këtë. Po, pse një dhurat ka që të madhe njërit nga ne? Nuk po them që vdes të shkruash për mua, po pse jo për Shkullaku, pse jo për Bushatin? Dhe ishte interesante dhe për ty. Po, në fakt, unë një qëndroj asaj sot Cvajgu që kur nisë e shkruan për një njeri, këtë gjeja kanë thënë dhe Cvajgut, për shembull, aja vlen të Fusheja, ose aja vlen të dikush tjetër Kazanova, për shembull, që ato jetë shkrimet e famshme të Cvajgut. Por Cvajgut thot, duke shkruar për një njeri, arin zbulon gjithë epokën. Dhe unë jam përpjekur të gjej një njeri i cili në personin e ti bashkon gjithë ato simptomat që pati epoka ose më sakta i ndrimi epokave që përjetuam ne. Ne na duket se kemi jetuar, na duket si një gjë e thjeshtë, por nuk është kaq e thjeshtë të jetosh në ndryme të mëdha epokash. Me thëmë si që jetuam ne nga komunizmi në tranzicion, janë si thuash si epoka astronomike, më tepër se epoka të jetës njerëzore. Duhet jetë i lumtur. Dhe ky njeri kishte, ky njeri bashkonte, më fal ta zgjat dhe pak, këtu ky njeri bashkonte të gjitha simptomat që ka patur Shqipëria në 100 vjet. Domethënë pretendonte një shkuar aristokratike për veten, me tre gjyshër që kanë ngritur flamurin në Vlorë, kanë marrë pjesë në krimin e shtetit shqiptar, bashkonte një të kaluar, do me thënë, pretenduese për periudhën e ndryshimit të sistemeve me rolin e vetë në lëvizjen e dhjetorit dhe këto tjera, dhe pastaj kishte një emision televiziv, jo pak influencus. Natyrisht. Ti e di për shembull që në Perëndim shkruan libra dhe për emisione televizive. Qartë. Vetëm se unë po mendoja, unë kam idenë që po të shkruash një libër për Krasën, askush nuk do ta blente. Pyetja është si janë sjell lexuesit me librin. Si vetëm nuk dua të them që kanë bajtur një qendrim pro o kundër ndaj librit ose pro o kundër ndaj personazhit, po. Po shpia botuese Princi që ka botuar librin ka bërë tre botime deri tani. Ka pasur. Domethënë Fevziu është seksi. Nga pikpamja e lezushmërisë. Nga pikpamja intelektuale, publikut, do me thëmë. Më vjen mirë. Ndërko, ka qenë gjithmonë, është kuptuar, që në momentin e parë, ka qenë gjithmonë, po thuaj e garantuar që ti ke një interes të jashtëzakonshëm për ato elementet të jetës së njerëzve, të njohur apo të panjohur, të cilat ose janë të mbuluar nga një tis
rrethanash, ose njerëzit i kanë mbajtur seriozisht të fsheta për motive të caktuara, ose është e vështirë për motive kohe e tjera tjera. Vazhdon dhe ç'ndodh me ty? Ke qenë ti gjithmonë një natyrë inkuizitive? Më pëlqen të punoj si ai paleontologu i cili gjen një eshtër të kthetrës të një dinozauri dhe ndërton gjithë skeletin. Domethënë dhe mua ka një rrezik Kastrio, se mos pyetje. Për shembull ja marrim një detaj me që jemi këtu. Tre herë në librat e veta, në intervistat e veta, Febziu ka thënë në udhëtimin e parë me aeroplan jashtë vendit e kam bërë pa mbushur moshën 20 vjeç. Tani është 18 maj 1969, i bie ta ketë bërë udhëtimin e parë me aeroplan para 18 maj 1989. Po ta kishte një herë do ta quaja lapsus, po e ka thënë më tepër se një herë. Kjo do të thotë që të shkonte një njeri në një familje deklasuar me gjysh të pushkatuar, me një gjyshe të aratisur, me gjagja dy, gjagjalar në burg, të shkon të jashtë shtetit më avion para 18 maj 1989, kjo pasa është si që... ajo letra e që gjem paleontologu dhe ndërton skeletin. Po, ka një rezik të math për këtë paleontologun që merë këthetrën, se në qofë se a i një këthetër dëshiron të ashoa pa tjetër si një këthetër dinosauri, dhe jo si një këthetër qeni apo mace, gjithë struktura e ndërtimit në gjarjes mund të orientohet nga kjo. Mos ndoshta leximi i gjës në fund mund të jap transformime të ndëshkueshme. Ka një risk të madh kur shkruan kështu që duhet të ndërtosh në fund duhet të dalë skeleti i dinozaurit. Aq më tepër kur personat janë gjallë, se për shembull kur Zweigu shkruante për fushën, fusheja kishte vdekur dhe s'përgjigjej dot. Çfarë reaksione ka patur Fevziu, njëri, ndaj teje personalisht, sepse për të shkruar një libër, që nuk është një gjë e vogël? Shiko, Fevziu duhet ta pranoj si risk të profesionit, sepse ai vetë në ato dosjerët e vetë të famshëm s'ka lënë gjë pa thënë për të tjerët. Ose edhe në librat e vetë që bën. Ai me lehtësinë më të madhe etiketon të tjerët. Ose për shembull në emisionet e tij etiketohen njerëz nëpërmjet intervistave të cilët japin të tjerët. Kështu që ai duhet ta pranoj si risk të profesionit që të bëhet dhe biografia e tij. Kështu që nuk është ndonjë është ai ka avantazhin që është gjallë dhe mund të përgjigjet detajeve. Nëse nuk u përgjigjet detajeve, të cilat nuk janë të rreme, pastaj. Cili është një njerëz tjetër nga bota e publicistikës që ty të intrigon, për cilin do kishe dashur të investigoje dhe të shkruaje një libër? Fjala vjen, unë e di që ti ke bërë pyetje diku për të mësuar disa nga elementet e sjelljes së Kadares në vitet 80 e tjera tjera. Si më thënë, të ka kuriozuar Kadaren në këtë drejtim dhe si e reputon ti Kadaren për shumë? Shiko, unë e di që do me thënë raportin tënd me Kadaren që fillon që para vitit 90 ma dhe më kujtohet kur ke drejtuar atë konkursin e famshëm të vitit 89 me këto studentët duke nuk gaboj, duke folur me atë bashkë drejtuesen e misionit, i ke thënë që Kadareja ka përdorur shumë mjemrin tim, krasa. Më kujtohet kjo në vitin 89, ka qenë një konkurs i famshëm, një pari konkurs të televiziv, ku dhe u afirmove. Duke njohur të raport me Kadaren... Ti mendon që unë jam, që nuk mund bëj një qëndrim, le të themi, realist? Ose... Jo, duke njohur këtë raport, dua të them, dua ta potencoj, si thuash, atë identime që Kadareja është një shkrimtar i madh. Dhe fatkeqësia më e madhe e Kadares nuk ishte që jetoi një periudhë gjatë në komunizëm, por ishte që për një arsye të çuditshme nuk deshi të shkruaj për sa më tepër për qytetin e vet, shkroi shumë pak. Sepse ai do kishte arritur sot aty ku arriti Ivo Andriçi me shkrimet e veta, me librat e veta, i cili u bë Nobelist. Mesën, nëse Kadareja do vazhdonte të shkruante për Gjirokastrën, do jepte kryevepra. Kur del jashtë Gjirokastrës bëhet artificial. Më thënë, kur Kadareja shkruan Breznia e Ankonatve, Kronik në Gur kuptohet që është një gjë jetësore, përjetuar. Kur Kadareja shkruan për Veriun, pastaj është artificiale. Mund ta shkruaj çdo njeri, mund ta shkruaj dhe një shkrimtar nga Zelanda e Re, prillin e thyer. Por Breznia e Ankonatve, Kronik në Gur, qyteti Jugut, që është përsëri Kronik në Gur, dhe Darka e Gabuar, nuk mund ta shkruaj një mund të shkruaj asë një Shkodran, asë një njeri nga Prizreni, asë nga Korça. Në këtë, le themi, mision, vëre,
apo ndoshta më korrigjo se un jam i gabuar në këtë dëshirë që ti ke për të ndërhyrë në disa zona dhe për të kuptuar dhe për të lidhur disa elemente, për cilat un kam frikë se mos ndoshta ndonjëherë lidhen dhe gabim. Për shembull, ka një ekziston një frikë natyrisht tek njerëz që kanë bëjnë këto lloj hulumtimesh. Si është mënyra jote, Kastriot, e të punuarit? Ti takohesh me njerëz, flet me ta, ulesh në kafe, i pyet, merr dëshmi të dorës së parë për shembull, apo në një pjesë të rebusit në tavolinë 2-3 lidhje të cilat nuk figurojnë, për cilat duke informacion, do duhet t'i lidhësh vetë, t'i elaborosh vetë. Shiko, ajo metodologjia, po themi, tani ime është kjo. Mendoj është metodologji korekte. Së pari marr çfarë ka shkruar vetë personi. Dhe këto janë të detyrueshme për t'u cituar në libër. Do me thënë, çfarë ka shkruar vetë personi në libra, në intervista, në artikuj, në gazeta, unë detyrimisht i marr të gjitha. Dhe në rast se unë them një fakt, që nuk të cilin nuk e sjell dhe pra unë e marr personin të cilit i shkruhet biografia dhe e bëj një lloj bashkëpjesëmarrësi, bashkautori. Do të thënë ja çfarë ke thënë ti. Së dyti janë pastaj të dhënat që vijnë nga ata që e kanë njohur personin, të cilat përsëri merren me rezervë duke pasur raportet e personit me ta. Pastaj vjen kronologjia e jetës personit. Cili është një personazh i momentit që të intrigon shumë, ndaj të cilit ke filluar të hetosh sipas. Të hetoj, do të thënë të ulumtosh, të investigosh. Pastaj këto shikohen me aq mundësi sa ke të nxjerrësh nga arkivat dokumenta për personat, për shembull, për Ismail Kadaren realisht nuk ka një biografi. Do të thënë nuk them një biografi keqdashse, po një biografi. Ne nuk kemi një biografi. Ti si të është dukur për shembull shkrimi i zonjës Kadare? Do të thënë, nëse e ke lexuar, e ke mbështetur atë lloj tregimi, libri i Elenës. Unë pata dhe një episod me librin e Elenës që bëra një shkrim, do me thënë me atë tezën e saj që pas emrave të personajeve femra që në të dashurat e ti, unë dekodova disa prej tyre, pata dhe një proces gjysor me njerën prej... Ti kishe dekoduar gabim? Unë nuk kisha dekoduar gabim, po njerëzit nuk e pranonin dot atë, si thuash, nuk e pranonin dot të vërtetën, e vërteta që tepër e ashpër. Të ka bërë përshtypje kjo ngjarje? Si më thën, tani të dëshiron që të kesh një qasje çik më të kujdesshme, apo ti je ai që je i shkon një linje që e mendon që të çon ke putra e dinosaurit edhe nuk të riqesh? Un mendova se u tregova korrekt, un nuk e humba gjyqin. Gjyqi, them, pala tjetër u tëroq nga gjyqi. Shoqëria shqiptare ende nuk është e përgatitur aq sa ka etje për të mësuar këto gjëra. Aqë është nuk është e përgatitur kur preket ti përbaloj këto të vërteta. Por, a i episod mbetet një sfid për çdo biograf të Kadares, dhe çdo biograf i Kadares nuk mund t'i shmanget asaj paradigme që ka dhënë zonja Kadare në librin e vetë, që pas personajëve femra të librave të Ismailit, janë ishte dashrat e ti. Cili do biograf i Kadares që do t'a anashkaloj këtë qelës që ka dhënë zonja Kadare, nuk do jetë një biograf serios. Me qëfar syri i shekhti zhvillimet e fundit në Shqipëri? Dhe atë të bindin, në kuptimin, qëfar është një gjë që nuk të bind e për cilën do jetë të mësoje më shumë? Për shumull, listat që janë diskutuar aq shumë në ditët e fundit, apo situata në dy partit kryesore, apo përballja midis personaliteteve të forta të Ramës dhe të Berishës. Si i shef këto muaj të fundit, edhe çfarë mendon ti se do të ndodhë? Unë në një nga shkrimet e mia të fundit kam bërë një krahasim midis situatës aktuale në Shqipëri dhe situatës në një periudhë tjetër, do me thënë, ajo që ndodhë këtu është që ngjarjet që në të ardhmen mund të kenë efekt më të madh, mund të kenë pasoja më të mëdha, kalojnë pa u vënë re shumë si ngjarjet e egzotikës politike, siç ishte për shembull ndërtimi, fillimi i punimeve për ndërtimin e xhamis me katër minare në fillim të fushatës elektorale. Është një garë midis dy, një gare çuditshme që nuk ka qenë në fillim në viteve 90 midis dy partive të mëdha që
ndryshon vetëm nga fakti se ku e donin xhamin. Për shembull, Edi Rama tha që xhamia do bëhet prapa pallatit të kulturës. Berisha tha do bëhet sheshi afër parlamentit. Do të thënë gati-gati të krijohet përshtypja sikur pavarësisht se ne themi po shkojmë në Bruksel dhe po kërkojmë tre ligjet e famshme për integrimin, këto katër minaret që kanë më të rëndësishme se tre ligjet, gati-gati, sepse të dy palët ishin në garë, kush ta merrte mbështetjen e, dhe nuk e kanë fjalën thjesht për votat e këtyre praktikantëve musliman që janë, po e kanë falë fjalën dhe për fluksin e parave që vjen nga vendet e gjirit persik. Dhe që për ishtë së vërtetës unë vere që tani ka filluar të shtohet prapë për të një kontroli që u bëhet. Do me thënë janë disa ngjarje që përdoren për të siguruar benefice elektorale, po që lenë pasoja afat gjata. Sëpse kjo xhami e Tiranës nesër do betë emblema e Tiranës. Dhe ne shikojmë sot tuaj që vinë, filmojnë dhe fotografojnë xhamin në sheshin Skënderbej, nesër edhe akoma më tepër tuaj do filmojnë dhe fotografojnë të xhamin me katër minare, e cila të themi të vërtetën nuk ekziston as në Sarajevë, nuk ka në Sarajevë, dhe në Stambol ka vetëm një xhami me katër minare. Në gjitha të Stambol që ka me qindra xhami, me thënë, është një gjithjetër një objekt kulti që pretendohet të shërbej për kryerjen e riteve dhe është një gjithjetër një xhami që quhet sultanore dhe të cilën sultanët e ndërtonin vetëm kur arrinin një fitore të madhe në luftën e shenjtë, në xhihad. Për shembull, në Stambol ndërtoi vetëm një xhami me katër minare sultan Sulejmani i madhnushëm, që i thoshte Perëndimi, i cili rrethoi dy herë Vjenën, ndërtoi Sultan Ahmeti një xhami me 6 minare, i cili po ashtu quhej një pushtues i madh. Dhe nuk ka as në Stambol, ne këtu po e bëjmë. Kam një pyetje të fundit. Në operatën tënde, në mënyrën tënde si publicist, si gazetar, si shkrues, ka një lloj guximi për të futur në labirinthe interesante të intuitës dhe natyrisht nuk ka pasur asnjëherë frikë kastrohet ti për të stigmatizuar atë që ke menduar dhe ashtu siç e ke thënë. Dhe natyrisht je vizatuar bashkë me një lloj çudie që kemi ne kur takojmë njerëz të tillë që kanë një sopat për të thënë atë që ndjejnë ose për të shkruar atë që ndjejnë ose atë që besojnë dhe njëkohësisht na duken luftarak. Në këtë sekond që flasim, me një lloj jo aristokratizimi, por me një lloj qetësimi, që fse do të më ta kisha thënë unë kështu, që unë konstatoj, ti je më pak luftarak, apo i qëndron besnik natyrës tënde? Po, ndoshta jam më tepër në atë stereotipin tim, në atë rutinën time, do më thënë, kjo lloj mënyre të shkruarit, të perceptuarit, të foluri pas një momenti, bet një lloj rutine, bet një stereotip. E cila nuk ka shansë të ndryshoj. Po, shpresoj që jo. Shumë faleminderit që ishe këtu në program. Mbas pak minutash do të vi Argentina Ramosa, e cila, a nuk do të vi mbas pak minutash Argentina Ramosa. Faleminderit që më bëj me shenjë. I kam thënë kolegëve të mi që është një gjë e vjetër që unë i bëj gjërat çorap gjatë programit, bëm pjesë në natyrën time, jo domosdoshmërisht të mbajtur me rregull. Andi Kongo, kolegu im që qëndron nga mbrapa, pjesëtar i trios, folëm gjatë javës se çfarë kishte dëshira i të këndonte, dhe më dha një listë prej disa këngësh. Pastaj, në mesajën e dytë thot, isha i bindur që ti do zgjidhje, në fakt atë që zgjodha unë, është një gërshuin, një nga elementet më aristokratike, e fine, aristokratike gjithmonë, e une përdor për i përzgjedhur, jo militantesk, jo i zhurmë shumë, jo me shumë pretendime, i edukuar dhe fin në një frazë, nga gërshuin e ndjekin bashkë. Town, I'm in love.
blessed by the old drop miracles. I had them. Shine.